Në Durrës, automjetet ndaluan në autostradë të Kura dhe Elanit dhe në segmentet të tjera rrugore të qytetit. Qytetarët ndalën makinat në rrugë në shenjë proteste për situatën e rëndë ekonomike si pasojë të çmimit të lartë të karburantit, por jo vetëm. Përfaqësues të Partisë Demokratike kanë bërë të ditur se protesta e qytetarëve kundër taksave të larta rrënuese do të vijojë pa u ndalur. Sot Partia Demokratike Dega Durrës organizon këtë protestë në mbështetjen e nismës së Partisë Demokratike të Tiranës. Për sa i përket kësaj situata ekonomike në mbështetje të qytetarëve, është një iniciativë dhe reagim qytetar që Partia Demokratike mbështet këtë aksion politik në emër qytetarëve dhe në interes qytetarëve. Është një situatë vërtet e vështirë ekonomike, ku Partia Demokratike ka marrë përsipër iniciativën të shpëtojë Shqipërinë nga oligarkia e frikshme që po uzurpon qytetarët. Si ishte solidarizimi sot ndodhi? Solidarizimi ishte i shkëlqyer. Unë marrë shkas nga kjo duhet të bëj një sqarim për qytetarët e Durrësit. Nuk e kam organizuar në qytet këtë protest, e kam organizuar këtu, sepse kryebashkiaku Dako u bë rreth 3 javë, i cili e ka kthyer trafikun në Durrës në një kolaps. Situata e rënduar qytetarët dursak nuk ishte dëshirë të bësha pjesë e asaj maskarade. Dega Durrës i bashkohet protestës masive të mbarë qytetarëve shqiptarë që sot nuk protestojnë për qeverit, për të sjellë për pushtetin, po protestojnë për veten e tyre. Protestojnë për ekonominë e tyre, protestojnë kundër një qeverie e cila nga një qeveri shërbimi po kthehet në maktin e qytetarëve. Makt për taksat, makt për faturën e energjisë, makt për prishjen e ndërtimeve të tyre dhe padyshim që ky 5 minutësh i sotëm është fillimi i protestave të pranverës, një protest e cila nuk do të ndalet deri në referendumin e madh popullor të 21 qershorit. Në Durrës, ndoshta dhe padashje, makinën e ka ndalur edhe kryeministri Edi Rama. Pasi aktiviteti në doganën e Durrësit, makina e kryeministrit ka marrë autostradën për në Tiranë, por mësohet se është bllokuar në zonën e urës së Dajlanit ku qindra qytetarë kishin ndalur automjetet e tyre.